çfarë mund të sjellë të re majoranca dhe 45 kryetarët e bashkive që rikandidojnë në këto zgjedhje? A janë besueshëm kryeministi apo edhe kandidatët socialistë ku premtojnë që do të përmirësojnë jetën e qytetarëve, që do të sjellin alternativë të re, do të sjellin një frymë të re, ndërkohë që kanë patur 10 vjet kohë ta bëjnë këtë gjë? Dhe e kanë bërë, por as e mira ka fund, as nevojat kanë fund. Pa tjetër që vetë ne jemi të pakënaqur, mund të ishim bërë më shumë dhe do të bëhen më shumë, dhe për këtë arsye, me punët që janë bërë, me projektet që janë duke u zhvilluar, me projektet që do të zhvillohen, jo vetëm që është transmetuar te njerëzit një frymë besimi që vetëm socialistët mund të sjellin zhvillimin në këtë vend, ashtu sikurse ata e kanë parë me sytë e tyre dhe nuk është fare le të flasësh nga studiot, por mjafton të shkelësh në çdo cep në qytetat vogla ku deri para qeverisjeve lokale socialistëve ishin të pajetueshme, tashmë janë bërë më se të pranueshme për njerëzit, ku mund të zhvillohet jeta normale, ku mund të zhvillohet biznes, ku ka lëvizje turistike edhe në qyteza ku deri para pak viteve as imagjinoi shkojnë shqiptarët, shkojnë dhe të huaj. Ju vetë jeni dëshmitar këtu që fundjavat Tiranësit e shumë nga analistët, e shumë nga politikanët, shumë nga biznesmenët shkojnë në për qyteza shqiptare kur para pak vitesh nuk mund të shkoje. Dhe kjo është ajo ku ka besim Edi Rama dhe Partia Socialiste, dhe jo vetëm kjo. Janë njerëz të zgjedhur nga vetë banorët lokal, janë njerëz që janë menaxherë të mirë, janë njerëz që kanë prapa stafet më të mira lokale, janë njerëz që në krye kanë leadership, dhe kur them leadership duke filluar nga piramida e Partisë Socialiste dhe majorancës, po dhe deri në nivele poshtë. Besimi i kryeministrit vjen nga fakti që Partia Socialiste është një forcë më së organizuar, është makineria elektorale më e madhe në këtë vend, është një forcë e cila i merr seriozisht punën me njerëzit, kontaktet me njerëzit, duke përcjell përveç punën që ka bërë dhe besimin tek figurat personale, tek portretet personale, tek këshilltarët që ne prezantojmë, jo vetëm tek kryetarët e bashkive, për të dalë pastaj që pra kanë lulëzuar 45 bashkinë, prandaj rikonfirmohen. Nuk e di po ta rikthesh fjalën time, fjalën lulëzim po e gjetët, mund të korrigjoni, po unë thashë në diskutimin tuaj janë ju vetë thashë transformuar nga qyteza apo qytete totalisht të pabanuara në qyteza të cilët po zhvillohen. Të pabanuara, më jep një shembull. Po të jap shembull kudo, të jap shembull me projektin e rilindjes urbane, ku qytete si Memalie, si Delvina, si Hasi, si Puka, si Erseka, si Kuçova, po flas për këto të vogla, ka qenë jetë e vdekur në orën 5, po tani juve rinë pas Memalie. Kurse unë po ju them që në orën 5 të pasdites nuk lëviste më njëri. Tashmë dhe atje ka xhiro, janë rikthyer xhirot e qytetarëve, është rikthyer gjallëria e biznesit, komunikimi i njerëzve. Kjo është, unë nuk po them që është bërë Zvicra. Dhe nuk e thash fare lulëzim, janë shumë për të bërë, janë shumë punë të mëdha dhe prandaj dhe njerëzit, duke besuar që janë shumë për të bërë akoma, mendojnë që janë kandidatët socialistë ata që mund ta çojnë përpara. Nuk është e lehtë, ka plot vështirësi, ka plot probleme edhe me njerëzit tanë, ka patjetër dhe prandaj ka edhe her pas herë rinovime edhe te kandidatët, se po të shikoni ka edhe prurje të reja, patjetër që është një bazë e konsiderueshme e rikandiduar, po ka edhe prurje të reja, të cilët priten shumë më tepër se ata që kanë qenë, jo se ata që kanë qenë mund të kenë punuar keq, po patjetër që besojmë që duhet kishin punuar më shumë dhe për këtë arsye janë prezantuar njerëz të rinj. Ky është arsyeja pse majoranca transmeton besimin e fitores ndryshe nga opozita, që është dhe rikthehemi tek ai argumenti që realisht është jo opozitë e dobët, jo si term opozite, është e dobët apo e pa denjë në tëra këndvështrime dhe këtu rakiplari është arsyeja sepse opozita vazhdon bie në sondazhe edhe duke qenë opozit. Sepse dhe të bërin opozit
e ka problematike. Edhe kur tenton të bëj opozit me preashtim të një rasti, të lutem mos. Jo, po më që mund jo fund të gjë. Sepse ngritë një tezë që thes si shpjegohet, thë që janë që ka konsum të rritet, po do të jap shembull Orbanin, Putinin, Erdoganin. Ti mund të japësh çfarë shembull. Po janë shembull ku maturancat sa çdo mandat që shkojnë, sa më shumë skandale kanë, sa më shumë konsumim kanë, aq më shumë rriten votat. Dakor, mo dakor. Ti e marrove fjalën tonë, më lejo tani un ti ngritë një pyetje, si shpjegohet. Shikoj, ka qeveri në vend. Edhe unë, fjali e fundit, në vendet demokratike, sa më mirë qeverisin, edhe sikur të qeverisin shkëlqyer qeverit, prap në mandatin tjetër ju bien votat. Sepse konsumimi ul votat. Ata jap shpjegimin. Opozit, s'kan opozit përpara. Jo, e ke gabim. Në regjimet hibride, në regjimet hibride autoritare, vetëm rriten votat. Se ka patronazhist, ka patronazhist, ka banda, ka shtohen gjithë interesat e lokale. Ne po dakord po më qenë me të ndërpresim njëri tjetrin. Ta debatojmë. Ndryshimi është pikërisht në ato vende demokratike ku konsumohen majorancat dhe rriten opozitat, dhe pikërisht se opozitat janë konstruktive, paraqesin alternativë dhe njerëzit fillojnë e mendojnë që shko, këta mund t'jenë më mirë se këta tjerët. Ne Rakiplari nuk kemi pretenduar kur që jemi më të mirë dhe dynjas. Po ajo që njerëzit shojnë është, nuk ka alternativë më të mirë se socialistët. Dhe sa kohë nuk ka, dhe kjo opozitë është pa denjë për t'u transmituar njerëzve, pa tjetër rezultati do t'jetë dhe më i thellë. Kolegu tha sondazhet që... Po mirë pra... Qeverisja, në për sondazhe, Partia Socialiste dele para... Po jo është ashtu, nuk është ashtu, po jo them sondazhin e fundit. Për qeverisja është skandalozë. Janë në bi 51% e shqiptarve që thoshin punë dhe qeverisja janë të mira. Do thuash ti që a ishin 35 tonë që janë shumë të mira, po pa tjetër. Dhe u mendoj që edhe shumë janë që thonë 35% janë shumë të mira, sepse unë hyjë të një ata që dhe mund t'jenë dhe më të mira. Por, ama, realiteti është që alternativë për balë nuk ka. Dhe sondajit janë konstante. Se besojmë ne, po juve haroni një vit më parë kishin një test, Rakiplari. Kishin një test, gjashtë bashki. Merë shifrat e emigrimit, merë shifrat e largimit e njerëzve, merë shifrat e tyre që kërkon azil jashtë Shqipërisë. Ke pa fund shifra që qeverisja këtu është jashtë masë e jo e sukseshme. Nuk është lidhur me qeverisja. Ashtë totalisht e lidhur. Kjo është analizë për këtë tjetër. Largimi masiv i njërësve tregon mungesën një nga shkaqet dhe qeverisjes. Pa tjetër hapje e bodës. Por prapë se prapë qeveria i rritë numra. Shdo zgjedhje vetëm i rritë. Për të provuar vetë një këtë tjetër. Sa kryetar bashkije duhet arrestohen që të majë përgjigjësi Rama dhe sa deputet duhet arrestohen që të majë përgjigjësi Rama? Ta thotë për shembull, duhen 30 kryetar bashkije të arrestohen, nëse 10 deputet. Po pse çfarë është kjo? Se nuk ma përgjigjësi për asnjë kryetar bashkije. Kjo nuk është. Nuk ma përgjigjësi për asnjë që arrestohet. Çështja shifrash. Do arrestohet. Sa herë që institucionet mendojnë që duhet arrestuar kushdo që shkel ligjin dhe shkel besimin. A i ka përgjësi morale e kryeministri? A janë 12? Penale ka i zotëria? Jo, kryeministri ka përgjësi sa po shke ligjim vetë. Morale dhe politike. Morale dhe politike, ma e përgjësi në përmjet votës. Kur ti fillon dhe mbron... Qeverisja verifikohet gjithë ditë, jo njëherë në 4 vjetë. Kur ti fillon dhe mbron atë, merë kosto. Kur ti ndajesh qartë asi nga kushdo që shke ligjin, shke besimin, nuk merë kosto. Ke i përgjësi morale, politike, jo penale. Penale ka kërë bashkjaku. Qa me ndoni ju që kjo shoqëria jon, po i ke përzgjedhur, ke lavdruar shoqëri vin të gjithë. Me Gimbaçin do bëj këtë bashki. Patjetër ka edhe dera në këtë pyll, ka edhe elementë të krimur, të cilët janë filtrat e sistemit që i pastrojnë. Ne ndryshimi jon me opozitën që nuk merr pikë, është fakti që ne nuk i kemi bërmburoje asnjë personi apo personazhi me mbështetje politike. Po i kemi bërë... Opozitën tani si shumë kam për opozitën. Dhe njerëzit arrin ta kuptojnë këtë. Ky është bilanc shumë i mirë, thotë Hyseni, besim, kandidat mirë. Atëherë vetëm